Sezoni turistik rriti ndjeshëm numrin e automjeteve në qarkullim në rrugët e qytetit bregdetar. Ndërkohë, muajt e verës shërbyen edhe si një test mbi investimet në infrastrukturën rrugore, të cilat së fundmi kanë shërbyer për të shtuar numrin e rreth rrotullimeve dhe për të ngushtuar rrugët. Urbanisti durrësak Ardian Muka e cilëson si një kolaps situatët me të cilën u përballën gjatë muajve të verës drejtuesit automjeteve në qytet. Për fatin ton të keq, dolën të gjitha ato parashikime që ne patëm dhënë edhe në intervistat e mëparshme, sepse të gjithë qytetarët durrësak e panë në kolapsin ku hyri qyteti në orët e pikut, pra në orët e paraditës, po edhe në ato në orët e pasdites, kur qytetarët o dalin për të pushuar se shkonin në destinacionet turistike në zonën e plazhit, ose pas dite në xhiro tradicionale. Në të dyja këto periudha, qyteti Durrësit ishte një kolaps total, për të spostuar nga një pikë në pikën tjetër të qytetit, për përshkruar ndofta 2 kilometra, u donin 2 orë. Kjo si rezultat i atyre që thamë, pra ngushtimit të rrugëve, të gjithë artereve të Durrësit, kryere rotondave të cilat në principin e tyre duhet të bënin më të rrjedhshëm trafikun dhe më të komandushëm flasim, por efekti u pa që ato janë bërë të pastudjuara si nga ana e lëvizshmërisë, po ashtu dhe nga ana e mënyrës se si ato janë pozicionuar, pra katër rotonda në një rrugë kryesore të qytetit, në 300 metra distancë të treja njëra pas tjetrës, dhanë atë rezultat që qyteti hyri në kolaps. Për specialistin e fushës, të flasësh për infrastrukturën, do duhet të përfshish disa zëra që në Durrës janë të parazgjueshme me problematika. Pjesa infrastrukturore në Durrës nuk duhet shihet thjesht pjesa e trafikut. Kur flasim për infrastrukturë, duhet kemi parasysh rrugët, duhet kemi parasysh kanalizimet, furnizimin me ujë, parkinget, gjelbrimin, duhet kemi parasysh ndriçimin e qytetit. Pa ju marrë shumë kohë në një analizë shumë spektrale, në qoftë se do t'i merrim një nga një të gjithë zërat, do shihim që në nga ana e bashkisë Durrësit, por edhe nga ana e qeverisë, e cila në Durrës me projektet e rindërtimit pas tërmetit të 26 nëntorit, ka dashur t'japë një impuls të ri, shohim që ka një mungesë totale për sa i përket planifikimit nga ana infrastrukturore dhe një mos koordinim nga ana e institucioneve qeveritare për të kryer këto punë publike në të mirë qytetit. Pra për sistemin rrugor, qyteti Durrësit efektivisht është i ndarë nga dy artere kryesore që nga një investim i gabuar në konceptimin e tij, që është sheshi ku neve jemi prezent, sheshi Liria, është ka ndarë qytetin në dy pjesë. Pra në qofë se në Durrës ti do të shkosh nga një pjesë të pjesa tjetër dhe nuk e mendon para prakisht se ku do arrish, automatikisht ty do të kushtoj një orë gjysë më shumë trafik në periudhën e verës, në periudhën e pikut. Kjo sepse qytetit është blokuar një nga paralelet kryesore, diku o tek bashkia o për para palatit kulturës, e tharë si mos rakordim, si mos projektim i duhur i kësaj rrugë. Kjo, në konceptin tim, ka sjell që dhe investimet që janë kryer në rrugët, pra kjo mungesa e koordinimit institucional, po edhe vizionit të bashkisë, ka sjellur si rezultat që në shumë punime publike që janë kryer, sidomos në pjesë infrastrukturës të rrugët, kur shkojmë për të ndërhyrë, për gjelbrimin, kur shkojmë për të ndërhyrë për sistemin ujërave të zeza dhe ujërave të bardha, investimet kryer nga 3 dhe nga 4 herë. Shembujt më flagrant janë rruga e plazhit, rruga Aleksandër Goga, kështu që në këtë pikë qytetit i duhet një frym e re në konceptimin dhe në planifikimin e këtyre punëve publike. Përsa i takon kanalizimit, të gjithë e dim që Durrësi me dy pika shi të rëna me rrebesh përmbytet. Parkimet, fakti që për të ardhur për të dhënë këtë intervistë kam ardhur bërdat gjysore për të parkuar mjetin në qendrën e Durrësit, tregon që është një nga problematikat kryesore të qytetit, dhe kjo jo vetëm zonën e qendrës, por edhe në periferi, ku dhe ato pak parkime që qytetarët mund të parkojnë mjetet, kanë një destinacion anonim. Pra ti futesh brenda, thotësh parkimi i bashkisë, po askush nuk t'jep një bilet që të tregoj pagesën e krye, ku t'ket një vull apo një stem të bashkisë.
por me çadim administrohen nga privat, të cilët në kundërshtim me të gjitha ligjet nuk kanë kryer ato procedura që duhet të kryejnë pranë bashkisë, dhe nga ana bashkisë këto parkime nuk kontrollohen. Po kështu ndriçimi I qytetit është ky që është. Qofse e shohim nga zona e qendrës, okay, është ndriçuar, po në të gjitha rrugët periferike, nuk po flasim për periferitë e thella të qytetit, po pse spostohesh diçka pas aksit të muzeut, Durrësi është I gjithë në errësirë. Investimet e reja që kryen nëpër rrugë, për mendimin tim, kanë shumë problematika, sepse janë ndriçime të papërshtatshme për sa I takon në rrugëve kryesore, janë ndriçime të ulta, të cilat nuk japin atë fluks që atë për çfarë duhet. Ish antari I Këshillit Bashkiak emërton të papërgjeshme Bashkinë e Durrësit që nuk I ofron shërbime të kërkuara qytetarëve që janë njëkohësisht edhe taksa pagues. Urbanisti Muka sjell në vëmendje një shembull konkret të asaj që ai e cilëson si tallje me banorët e lagjes numër 17. Me vendimin numër 404, qeveria shqiptare ka miratuar 14 milion euro me TVSH për rehabilitimin. Kjo ka qenë në fund të muajit qershor të këtij viti për rehabilitimin e dy rrugëve, rrugës Azem Ajdari dhe rrugës Miqësia në zonën e Ishkënetës, apo Durrësi 3, si pëlqen ta quajnë bashkia e Durrësit. Një muaj më pas, me vendim 480, po të Këshillit të Ministrave, ky fond kancelohet. Pra është një vendim I Këshillit Bashkiak, është një vendim I Këshillit Ministrave, është një vendim I ri Këshillit Ministrave, I cili kancelon këtë fond, I cili dilte nga pjesa e rindërtimit të qytetit. Pra, si rezultat I protestave që njerëzit bën, në momentin ku u hidhnin plerat, në momentin kur ajo zonë është në degradim total, kur sa herë bien shija ajo zonë përmbytën, janë pa ujtëpishëm, para zgjedhjeve, ju premtuan nëpërmjet Këshillit Bashkiak, ju dha fondi. Një muaj më pas, po nga ana e qeverisë, me një tjetër vendim Këshillit Ministrave, kancelohet ky fond. Për mua kjo është një tallje me njerëzit, një tallje me qytetarët dursak, por që kjo klim nuk është vetëm Durrës, besoj edhe në qytetet tjera shenjtëse. Referuar të zonave zyrtare, Durrësi rezulton si qarku me numrin më të madh të lejeve të ndërtimit për tremujorin e dytë të 2021-shit. Për specialistin e fushës Muka, mungesa e planit të përgjithshëm vendor ka krijuar këtë situatë kaotike, ndaj zgjidhja është vënia në zbatim e tij. Një qytet që ka nevojë për frymarrje dhe vëmendje nga institucionet për të zhvilluar. Betoni do vi sepse qyteti do zhvillohet. Qyteti do zhvillohet dhe normalisht një mënyra më e mirë, më klasike, më moderne për momentin është ndërtimi, është pra betoni. Por betoni betonash, nuk është që mund të themi që betoni është ekologjik, por betoni duhet të mendohet aty ku duhet hidhet. Pra kjo ka lidhje me planifikimin urban, pastaj që është një proces pak më kompleks. Urojmë që në fund shtatorit do të vi për qytetin I miratuar plani përgjithshëm vendor, I cili do të vëjë disa piketa të paktën mbi I, por atë që do jetë zhvillimi I qytetit. Qofse deri sot gjithçka ka qenë kaotike, u vepron me plane pjesore, të cilat dhe ato pastaj midis tyre ishin të pakoordinuara dhe të pa ajornuara në planin e përgjithshëm. Uroj që plani I ri të jetë një e mirë për qytetin. Tash qyteti do zhvillohet. Rëndësishme është që ne të kemi mundësi mos rrim shumë morën trafik, kemi mundësi që sa herë bjesh I urat qarkullojnë dhe t'ikin destinacionin e tyre, kemi mundësi që mos na përzien urat e zeza me ujin e pishëm, kemi mundësi që uji pishëm të jetë 24 orë në për rubineta tona, ku hedhim këmbët të jenë rrugët e ndriçuara dhe të kemi mundësi që të marim frymë, pa të kemi gjerbrim, të kemi pemë.